Durrësit pikërisht nga nisja e zotit Salianit të kësaj foltoreje që pritet të shtrirë në të gjithë Shqipërinë, ishte njoftuar që të niste në orën 18. Do të jem sërish me kolegen Daniela Malogu, të cilën e përshëndes. Në këtë çast Daniela, jemi sërish së bashku, të cilët janë të rehat në raport me këtë ngjarje. Ermal, të përshëndes, ditën e sotme do të nisë foltoria e parë, turi i takimeve të Ervin Salianit me demokratët për të dëgjuar lidhur me problematikat e Partisë Demokratike apo gjetjen e një rrugëzidhje se si Partia Demokratike mund të forcohet. Dhe për këtë arsye, zoti Saliani së bashku me disa figura të tjera të Partisë Demokratike ndër më të votuarit në primare dhe në listat e hapura do të nisin këtë tur takimesh, biseda mes demokratësh e kanë konsideruar këta të fundit për të diskutuar sikurse theksova lidhur me situatën në cilën ndodhet Partia Demokratike në mungesë të një reflektimi nga leadershipi blu për humbjet e një pasnjëshme të demokratëve. Pas krave të mi në fakt gjithçka po bëhet gati për të nisur edhe takimi i zotit Saliani, kanë qenë disa qytetarë të cilët kanë bërritur tashmë deri në këto momente, teksa pritej që pas pak minutash të bëhet edhe nisja zyrtare e takimit të parë të Ervin Salianit në formën e një foltoreje, do ta quaja një diskutimi mes demokratësh, një takim i cili duhet theksuar Ermal se do të ketë ose pritet që të ketë pjesë jo vetëm figura si Ilir Ali Mehmeti apo sikurse deklaroi gjatë mesditës sot në Report TV edhe ish kandidati për deputet i qarkut të Durrësit Aulon Kalaja, pra pritet që t'jenë figura që do t'jenë pjesë e takimit të ditës së sotme në Durrës, por po ashtu edhe figura lokale të rëndësishme nga radhët e demokratëve do t'i bashkohen këtij turi diskutimesh, do e quaja kështu, sepse nuk është një po themi një tentativ për të marrë partin nga zoti Saliani, sikurse e kanë konsideruar shumë persona, të paktën jo për momentin, por është një tur i cili konsiderohet tur dëgjesash dhe diskutimesh mes demokratëve për të diskutuar, pra qoftë për problematikat e brendshme që po has Partia Demokratike, por qoftë edhe për gjetjen e rrugëve se si Partia Demokratike të forcohet. Ashtu sikurse po theksoja, figura lokale të rëndësishme Partisë Demokratike pritet që të bëhen pjesë e këtij takimi, qoftë Luan Hoti, qoftë zoti Burgia, që është edhe drejtuesi i këshilltarëve të Partisë Demokratike në Këshillin Bashkiak të Durrësit, pra pritet që të ketë disa figura të rëndësishme të degës së Partisë Demokratike në Durrës që do ta dëgjojnë zotin Saliani dhe figurat e tjera që marrin pjesë në këtë takim dhe do të kenë një bisedë të hapur mes njëri tjetrit pikërisht për atë që po theksoja edhe pak më herët, që ka të bëjë me ringritjen e Partisë Demokratike dhe gjetjen e rrugëve për ta forcuar këtë të fundit. Megjithatë, takimi i ditës së sotme Ermal nuk ka kaluar pa vëmendjen e Sali Berishës, teksa disa ditë më parë zoti Berisha përpiqej që të mos i jepte rëndësi takimit të zotit Saliani, duke i quajtur thjesht një kafe mes kolegësh, ditën e sotme shigjetoi hapur, duke thënë se është një takim jashtë strukturave të Partisë Demokratike që bëhet për interesa personale të atyre që organizojnë këtë takim, duke shigjetuar drejt për drejt kështu zotin Salianin apo figura tjera që shfaqen në krah të tij, edhe pse prezenca e disa figurave tashmë këtu në Durrës po tregojnë që janë pjesë e këtyre takimeve. Në këtë moment po shohim sikurse paralajmëruam edhe pak më herët ish kandidatin e Partisë Demokratike në Durrës, zotin Aulon Kalaja, që bëhet pjesë e takimit, sikurse ai e paralajmëroi edhe në Report TV, ndërsa po ashtu bashkë me shigjetimin e zotit Berisha ka patur të paktën në media është raportuar edhe për një mesazh të drejtuesve lokal të Partisë Demokratike që nuk do të marrin pjesë në këtë takim, drejtuar antarëve të tjerë dhe simpatizantëve që mos të bëhen pjesë të takimeve që mblidhen jashtë strukturave, kanë qenë mesazhe që janë raportuar në media. Do të mbetet për të parë në fakt se cilët do të jenë këto figura kryesore që do të bashkohen bashkë me zotin Aulon Kalaja për të qenë pjesë e diskutimit të hapur sot me Ervin Salianin dhe do të jemi po ashtu në pritje mbase edhe të një komunikimi në rast se zoti Saliani do të zgjedhë që të ketë
ndonjë komunikim edhe për mediat. Në ndërkohë, Daniela, që ne mendimin e operatorit shohim në këtë çast edhe prezencën e qytetarëve në nisje të këtij aktiviteti për të kuptuar ndoshta edhe reagimin e parë në formë mbështetje që vjen për këta figura që kanë iniciuar këtë hap. Duhet të pyesja nëse ky